ești tu, bre, sălăcico, giubre? Tu! Ia! Ti! Praviși necu diverziu, ha? Oi, eu, bre, partneri, ești mei donit, po, ce-ar divizie, ce-ar bacroci? Un sun pe băi bașc tri, leo, păr mei rucu, să divizii, po, ce-ar? Po, șca kengulea ti, si hungarli? Per ui banderin! Od koga ti păr un banderin, bre? Vidi ti njega! Od armik t'mrenshëm, edhe od armik t'jashtëm. Jon bo shumë anmiq he dreqi e hongt, e s'podi njeri pe i kujna me urujt ma shumë. Ma nemoj! Taksiri unë që shporun ti banderin. Le, bre, po, bre, qa ki me këshyr? O, për shështë ja këm dhonë gjyksin që beli valha, dhe i sat jam qallu në kushtko me mujt me livrit. Qyre! Znam ja teve, lisico stara. Ti po jeni terorist. O, partneri rejt me donit. Po, nuk jam, bre, unë e titist, as komunist. Po, as vetyve në di qka jam. Po, unë kur gjo nuk jam. Unë jam vesni fukaroqi, me zi për nëjnë ki dyo! Sad që da vidimo kush pëjeti. Preduz me akciu! Mosu afro! Mu poshtë zotin mosu afro! Se me bo unë me livrit! Banderin ven kom ero! Me bo me ju në zonë, te dy ven ven kom ju lunë! Mu! Po bu të sena tag! Uzat klon! Pied vos! Ekle! Stori! Pied! Në pied vos! Stori preset! Jo mu! Jo ke preferizat, jo ke preferizat! Diverziu, ha? Po jo bre qfar divizije, po apesheni që jom filikat vet me ljop! Ku bët bre divizime një ljop? Ha? Quti bre! Po kalzoj unë që ti po bënd divizia, po diverzia, por zonë banderin, me lanë pasruj dërzaven, ha? Razumesh? Mo, bre, po që është bre unë e mërdzu banderin? Ku mu i bre unë e dur thot mërdzu gjithë kitë bander? Qëti? Sa të që Davidim, ja. Aha! Ti po zonë bandera me mjeta speciala, me kishelina! Po ku bët bre shurra kiselin, o po bro? Qo ti bre? Po znajem ja tebe odavno, ti si neprijatel përsmrena! Qysh mërë përsmrena e unë mi disfushe? Qo ti bre? Masi ti po ba mu, po bratim, ti po kalzo kusho armik dërzavas, unë ti po dënoj me pare prekërshajno, razumesh? Le bre po bro, mos bëhaj gare! Po ku ko bre fukareja pare? Quti! Unë ti nuk po ka inati, ali tash po halakati. Nuk uish! Qe, ty... Petesi! Valoj, s'kom. Nuk të shila dobro! Voj, valoj, s'kom. Mos mirëzo pa të vëllak. Qysh bre? Luto! O franga! Nuk po ke marka e franga! Po ju thash bre vlo, që unë jom fukaro, valoj! Veç hi jam ka mend këtë dynjo. E boga mi, kad nemash marka i dolara, po konfiskoj këtë lopën lara. A? Mos ma merë lopën a mën të qinim, mos e më fikni, valoj me një qofe milen i thmit pa tomëll. Ej, mire kore gjo me i doni, ty nuk t'ko man mik, ty t'ko vlo demokratik. Edhe ty, veç mos ma merë një lopën. Mëruni që tash me lere shoj Evropën, ja... E pa, po bro, nuk po kam qare. Ja po duhet me denu penalno si opasni terorista, ja prekërshajno e me konfisku lopën. Ajde ti lepo potpiši ovde, evo olovka. Ja, zdi me shkru. Šta? Ja, zdi me shkru. Onda stavi prst. Če? Ne bre ovaj, onaj drugi, gisti tregus. To a? Aj, ja se kom, kur jom koni vocërva ka o Grçani. Ej, edhe qa jo troqim pat vet, ma pat bu operacion demokracia. Jo vet sa ka drejt që jo. Se gishti tregus me m'papunu, ju kësajt s'kishi guxu me ladru. As lopën me ma konfisku, merri lopën që lët e shpia, se jo bon halal demokracia. Merri. E pa, po bro, preduz mi akciu. Aj, verde. Ajde, verde. Aj.
kalit. Hoq po na kte no ziniza e kalit. Hoq po na kte no që po bo në kërdije. O tu luftua për demokracie. Bjeri bre luto, bjeri. O këti janë mikët që po donë me juture. Po s'po gudzën, as kërkuno me pshure. Bjeri bre luto, bjeri. Bjeri bre luto, bjeri. Bjeri.